Shikues të nderuar, mirëmbrëma, ju flas drejt për drejt nga studio emisionit Monitor. Do të flasim sonte për qeverisjen në Kosovë, po ashtu do të flasim edhe për temën e fundit, pra e cila është duke u debatuar pra për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në panel sonte në anën e djathtë time, pra kam të ftuar Bajram Gecaj, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Dhe profesorin Rizas Moka, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Përkaq në anën time të majt kam Bujar Dugolli, mirëmbrëma, Bujar, mirë se erdhe. Mirë se Dhe Bajrushin, mirëmbrëma, Bajrush, mirë se erdhe sot në studio. Po filloj me juve, zote Gecaj, cili është vlerësimi i lidhjes demokratike të Kosovës dhe cila është arsyeja kryesore me të cilën pra po kërkoni ju që vendi të shkojë në zgjedhje? Po shqoni, ju keni pa deklaratën e kryesisë lidhjes demokratike të Kosovës, ne kemi kërkuar një trezë, pra që mos të veprojmë ashtu siç kanë vepruar përpara parti tjera politike, si në rastin e rrëzimit të qeverisë Mustafa, po vërtet të ulemi si parti të civilizuara në një trezë edhe të bisedojmë çështjen e zgjedhjeve, sepse ne besojmë që kjo qeveri nuk mund të vazhdojë kështu. Ju e dini që tash për shembull në këtë kohë kjo qeveri i ka po në ky koalicion i ka 52 vota, pra nuk e ka votat e mjaftueshme që të qeverisë. Dhe na që nga fillimi kam thënë që kjo qeveri është plotësisht e varur nga lista serbe. Pra, gjatë edhe ju si opozit nuk i keni votat? Shiqoni, ne i kem votat sepse unë tash po flas personalisht, jo në emër të partisë, po flas personalisht, unë kam pasur edhe një postim në Facebook para disa ditësh, ku kam thënë që ne, qeverinë Mustafa, këto parti politike e kanë rrezu së bashku me listën serbe. Pra të gjithë janë bërë së bashku herën e kaluar kundër lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe unë nuk shoh asgjë të keqe që ne nesër të hekim një qeveri e cila po i sjell vetëm dëm këtij vendi, së bashku me listën serbe, nëse kjo bëhet pa kurrëzime. Edhe unë besoj që kjo mund bëhet pa kurrëzime, pra ne duhet gjithsesi të heqim qafa këtë qeveri. Megjithatë, unë po flas tash po kthehen atë qendrimi zyrtar i partisë, partia jon ka kërkuar një trezë, në cilën do të ulemi të diskutojmë që këtë çështje ta zgjidhim në mënyrë të civilizuar dhe me pajtim të gjithëve, të shkojmë në mënyrë të organizuar në zgjedhje dhe të kemi zgjedhje të mira, në mënyrë që arrijmë të kemi një qeveri e cila duhet jetë, patjetër. Posaçërisht në këtë kohë kur po hyjmë në fazën e dialogut me të cilën po flasim për një marrëveshje ligjërisht të obligueshme. Pra, kjo është një fazë shumë e rëndësishme. Unë besoj që gjatë mund të përfshihen edhe partitë opozitare. Shiqoni, këtu mund të përfshihen, megjithatë nuk mund të kesh qeveri të diskutosh për një çështje, cila unë besoj është çështja më e rëndësishme pas pavarësisë së Republikës së Kosovës, të diskutosh me një qeveri e cila është e varur nga lista serbe, sepse ju e dini fatkeqësisht, edhe pse ata janë deputet të zgjedhur të Republikës së Kosovës, megjithatë diktohen në plotni nga Beogradi dhe si tillë ne duhet në këtë proces të hyjmë me shumicë shqiptare. Fatkeqësisht tash shumica shqiptare është në anën tjetër, pra shumica shqiptare është në opozitë, nuk është në qeverisje dhe ne duhet për shkak kësaj edhe për shkak shumë arsyeve tjera, keni pa që kjo qeveri që nga themelimi vazhdimisht përcillet me afera të ndryshme, me afera të cilat deri tash kanë rrezikuar edhe marrëdhëniet jashtëzakonisht mira të shtetit tonë me shtetet mike. Pra, për shumë arsye tjera, ne duhet të ulemi, të bisedojmë edhe të caktojmë datën e zgjedhjeve. Nëse jo, atë lidhja demokratike e Kosovës do t'i shqyrtojë edhe opsione tjera. Pra dhe ditët e ardhshme do të vijë me qëndrimet e saj lidhe me atë se si do të hecet përpara. Megjithatë, ne besojmë fuqishëm që kjo qeveri duhet të ikë. Profesor, si po e shihni ju funksionimin e kësaj qeverie? Po tani shiqoni, çështja e numrave duhet gjithmonë të merret si relative, edhe jo edhe aq relevante, fundit, ja pse po zëm, ja pse. Supozojmë se qeveria përgatit propozime serioze, profesionalisht të qëndrueshme, të përpunueme ashtu si duhet e sa duhet. Temat e tillë, aq më parë kur do të ishin tema aktuale dhe akute, me bazë mund pritet se edhe opozitarët do të mbështetnin qeverinë. Me fjalë të tjera, çështja e numrave mund të relativizohet me punën e mirë, me punë të uhequr si duhet, edhe me punë intensive. Apo bëhet kjo nga kjo qeveri, sipas juve? Unë konsideroj se në mas të konsideruar po,
kjo qeveri është mjaft proaktive, mjaft dinamike, gjithsesi ka probleme. Këto që i përmendi zotëri Gecaj, apo këto janë se sa ma shumë që do të kishte qeveria numra, bje fjala spakut atë kvotën kritike, do të ishte edhe ma letë, apo jo. Mirë, por gjithsesi, ajo mund të i kalohet, si që thashun, janë me 10 tema, të cilat, po, kurfar dyshimit mund pritet me bazë se do të mbështeteshin edhe nga ata edhe ato që nuk janë në koalicion qeveritar. Po, falënderoj shumë. Bajrosh? E para, të gjitha zgjedhjet e deri tashme në Kosovë nuk kanë prodhu zgjidhje. Madje kanë prodhu gjithmonë krizat ndryshme, dhe nëse nisim prej zgjedhjeve të para vitit 2001, deri me tash, ose kanë imponu koalicionet e panatyrshme, të detyrueshme, që nuk i kanë qëndru deri në fund të mandatit, ose kanë kriju kriza, blokada prej 3 muaj deri në 6 muaj. Prandaj ne sot kemi për shembull vetëm një presidente që ka qenë mandatin deri në fund dhe asnjë kryeministër nuk kemi që ka qenë mandatin deri në fund për shkak se këto kriza i kanë prodhuar gjitha partitë politike dhe për mendimin tim pothuajse të gjitha partitë politike, secila në masë të vet, janë bashkëpërgjegjëse për krijimin e krizave të tilla ose janë bashkëpërgjegjëse për krijimin edhe të koalicioneve qoftë parazgjedhore, qoftë pasgjedhore. Të jem më konkret. Për mendimin tim, LDK ka bërë gabim që ka bërë koalicion me AKR-n, prandaj ka kriju një krizë kundër koalicion tjetër të PAN-in. Partia Demokratike është fajtore për shkak se e bani emën Ramush Haradinaj me pak vota. Ramush Haradinaj është fajtor sepse e faktorizoi listën srpska. Pra kemi një situatë pa shtekdalje të krijuar nga vetë partitë politike, prandaj ne sot kemi një qeveri që nuk ka numra, po kemi edhe një opozitë që nuk ka numra. Pra e kanë pruar vendin, gjendjen politike dhe institucionale në një udhëkysh pa kalueshëm. As opozita nuk i ka numrat për mërzu qeverinë, për mocion që duhen gjatë një vota, sepse vetë opozita, vetë partitë politike, përfshirë dhe Lidhjen Demokratike, nuk e kanë kompaktësinë e veprimit. Pra ka brenda gjitha grupeve parlamentare, ka deputet që lëvizin, shqasin. Prandaj kemi edhe, kjo ndodhi më shumë të vetëvendosja, për shembull dolën një grup i madh, doni ka u rikthy përsëri në shtëpi, pra kemi pavendosshmëri të partive politike, por edhe të zyrtarëve të partive politike, ose edhe të deputetëve partive politike, për shkak se nuk e kanë përgjegjësinë kryesorët, sepse të gjithë deputetët në Kuvendin e Kosovës nuk ka deputet pavarur. Mashtrohen ata që janë deputet partive politike. Jo, nuk kanë, mirë, e kanë të drejtën e mendimit, por ata kanë hyrë në kuvend përmes derës ose listës së partive politike, prandaj po them, jemi në situatë kur as zgjedhjet e ardhshme nuk prodhojnë zgjidhje, jam shumë i sigurt, por prodhojnë një koalicion të imponueshëm, të panatyrshëm dhe të paqëndrueshëm, pra do të kemi edhe një kryeminist që asesi nuk do ta çojë mandatin deri në fund. Dhe do të kemi përsëri koalicione të panatyrshme, të cilat mund të ketë për shembull LDK vetëvendosje që diametralisht janë të kundërta, por që për inat Partisë Demokratike ndoshta mund të imponohet një koalicion të tillë. Por e keqja për mendimin të është sepse ky sistem, kjo formë e zgjedhjeve, edhe krijimit të institucioneve, e faktorizon listën srpska dhe lista srpska përsëri do të bëhet qelsi i krijimit të koalicionit apo do të bëhet qelsi i rrëzimit të koalicioneve qeveritare. Faleminderit shumë. Bujar. Po tash u thanë shumë çka në historinë e pas luftës në Kosovë, ne nuk kemi pasur asnjëherë një qeveri me kaq pak numra. Kjo është evidente, 53 vota apo në parlament, kjo nuk është e mjaftueshme për të qëndruar stabile një qeveri edhe për të ecë agjenda e tyre qeverisë. Prandaj padyshim që e shohim të rrugës që kjo çështje të diskutohet dhe pas asaj që ndodhi tërheqja e listës srpske nga qeverisja, nga koalicioni, atëherë mendoj që zoti Haradinaj mbetet që ta kompenzoj çështjen e votave në parlament ose të ulën me partnerët e koalicionit në rend parë si pjesë qeverisë që udhëheqin institucionit, por pse jo dhe duke përfshi edhe forca tjera opozitare që të gjejnë një zgjidhje se si dojnë me ecë tutje me vendin. Padyshim që këtë kanë obligim ndaj qytetarëve të Kosovës ndaj zgjedhësve, se secili qytetar, secili zgjedhës dën institucione stabile, dën institucione që ecin si duhet me agjenda shtetërore.
Dhe tash unë mendoj që zotit Haradinaj duhet që të negocioj me partit apo me grupet parlamentare të cilat nuk janë pjesë e qeverisjes të gjejni. Që të tjenë gatshëm duke marrë parasysh atë deklaratë? Tash për shembull në rast që shiqojmë DDK-n dhe vetëvendosjen, ato kanë deklaruar që nuk futen, por është një grup i pavarur i deputetëve që është ndarë nga vetëvendosja. Thuhet që ata fshej Horazi i kanë garantuar zotit Haradinaj që do ta mbështesin në rast ndonjë mocioni ose diçka të tillë, por unë mendoj që ata duhet të jenë pjesë në rast se e kanë vendosur, edhe të jenë pjesë dhe të marrin hisën e vet në qeverisje, edhe të garantojnë një stabilitet qeverisë që t'i ketë numrat e mjaftueshëm edhe të ecë me agjendë. Përndryshe, në rast se asaj nuk ndodh, ne nuk shohim padyshim as unë si qytetar, po as të tjerë nuk shohin një stabilitet për çështje të rëndësishme të vendit. Mos harrojmë se nuk mund të themi që vetëm është një qeveri, e kemi një qeveri, mirë që e kemi, por duhen shumë çështje edhe në parlament, edhe në ekzekutiv të kalojnë agjenda shtetërore dhe ne nuk arrijmë për shembull të kalojnë, nuk kalojnë ligjet, nuk kalojnë komisionet e ndryshme, e kjo është një problematikë që shfaqet në vazhdimsi. Prandaj, në rast se nuk ka konsolidim të radhëve të qeverisë që t'i garantojnë ato numrat e nevojshme, atëherë duhet qoftë një trojezëve përbashket, siç është iniciuar, po qoftë një vetë qeveria të merr, kryeministri të merr një nismë ose presidenti që t'i ul partitë politike dhe të shohin se si të ecin matutje. Unë mendoj që në kësi situata, në rast se askush s'dën të jetë në pjesë e qeverisë, atëherë është e pashmangshme që vendit shkon në zgjedhje të parakoshme, dhe të binë dakord, për mendimin tim është për dy çështje. Një, të ndryshojnë ligjin e zgjedhjeve, se ligji i zgjedhjeve është promotor i zhvillimit këtyre problemeve, domethënë këtyre problemeve. Asnjëherë nuk është vepruar konkretisht. Unë e shoh që sistemi zgjedhor është problem pse ne kemi një sistem qeverisë ose një parlament jo si duhet funksional. Dhe pasi të gjendet zgjidhja, domethënë të ndryshojë kjo sistemi në një zonë zgjedhore e tjera, edhe të bëhet ai sistemi i kombinuar, ku të ketë mundësi, domethënë shumë zona e tjera, dhe të futen mandej të caktojnë një datë zgjedhjes bashkarisht. Dhe në datë, pse jo qeveria të vazhdojë me punë obligative që i ka për shtetin, dhe kështu të ecit matutje, domethënë se jo të mbetet tash duke prit mocionin për rrëzim, nuk bëhet punë ashtu, domethënë unë kam qenë pjesë e qeverisë në disa mandate dhe nuk është vetëm kur bëhet fjalë për zgjedhje, bjen motivi i punës në ekzekutiv, në gjitha në aparaturën e shtetit. Prandaj kjo situatë nuk garanton zhvillim edhe nuk garanton stabilitet. Prandaj duhet politikbërësit, institucionet duhet t'i mendojnë të çështje dhe të ulen, diskutojnë ta gjejnë zgjidhjen. Po, faleminderit shumë. Sipas juve, si do të dukej, cila do të ishte qeveria më e mirë, nga cilat parti do të përbëhe ajo? Jo, shiqoni, ne nuk mund të flasim tash se si do të duket qeveria ardhshme, na çka mund të flasim është që kjo qeveri nuk po duket mirë. Pra, çka mund të flasim është që ne jem sistem parlamentar. Dhe në sistemin parlamentar nuk mund të funksionojë qeveria shkputur për parlamentit. Pra, sepse ne e kemi dëgjuar tash qeverinë, kryeministrin Haradinaj, po edhe pjesëtar tjerë të qeverisë, thonë që qeveria është ka funksionon, nuk ka kurrë problemi, se nuk ka rëndësi që si kemi 52 vota, opozita nuk ka vota me na rrëdzu. Megjithatë, qeveria në sistemin parlamentare është e varur prej parlamentit. Asnjë punë nuk mund ta kryejë pa parlamentin. Dhe ata nuk mund të presin që në vazhdimsi partia konstruktive, që ka qenë konstruktive gjithmonë pas lufte, Lidhja Demokratike e Kosovës, t'ja u bëj votat të tyre. Ju e pat rastin, për shembull, rasti më konkret ka qenë rasti i demarkacionit, pra ju e dini që kjo nomenklatur e ka kallë Qeverin e Kosovës, e ka kallë qeverinë. Kemi pa raste të dhunës së jashtëzakonshme edhe ndaj policisë dhe institucioneve tjera të Republikës së Kosovës bashkë për atë çështje. Ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës, duke ditë që është interes kombëtar, pra edhe përkundër faktit që ajo çështje është përdorur pretekst për të rrëzuar qeverinë Mustafa, megjithatë Lidhja Demokratike e Kosovës e tëra e votoi. Edhe pse a do të veproni anëtarmë njëjtë. Shiqoni, kjo qeveri ne nuk do ta mbajmë qeverinë Haradinaj në kom.
Pra, qeveria Haradinaj duhet të llogarisë që ajo nuk mund të funksionojë me 52 vota. Çështja e demarkacionit ka qenë çështje e interesit të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Pra ka qenë kërkesë e qytetarëve të Republikës së Kosovës, sepse ju e dini që kjo shty pa asnjë nevojë, sepse kjo çka ka ndodhur tash me marrëveshjen e presidentëve të dy shteteve dhe me atë raportin e Bulliqit, kjo është një farsë, sepse në Parlamentin e Malit të Zi është aprovu vetëm marrëveshja. Ndërsa në Parlamentin tonë mundi me aprovu tjera 10 dokumente tjera nëse don. Me rëndësi që e ka aprovu marrëveshjen, këto dy marrëveshje puqen edhe që aty është demarkacioni. Pra kjo ka qenë partitë tjera, të cilat janë në koalicion me AK-n, pra me Ramush Haradinën, kanë deshur me nxjerrë me fytyrë nga kjo situatë Ramush Haradinën, i cili ka pas premtuar që do ta kthej kufirin në Çakor. S'ka më kthy kurrë kufiri i Çakor. Me që marrëveshje ta provojmë jo. Këtë temë kemi trajtuar zisat. Profesor, si po e shihni që po trajtohet dhe po informohet edhe opinioni sa i përket çështjes së asociacionit të komunave me shumicë serbe? Apo bëhet e njëjta me atë që ka ndodhur edhe me demarkacionin, apo qytetarët edhe opinioni janë të njoftuar në detaje me çështjen e asociacionit? Asociacioni edhe tema të ngjashme sikur asociacioni janë pasoja të shkaqeve, të cilat duhet i trajtojmë shkaqet si shkaqe, e pasojat mandej do të binin ose do të merrin formën e duhur. Konkretisht, po zëm, nuk do të duhej askush që temat e tilla ti merrte as lehtë, edhe ti parafonte, e më pastaj të tjerët apo vetë të thirrësh se është fjala për marrëveshje ndërkombëtare, se kemi obligime ndërkombëtare. Nuk ka marrëveshje ndërkombëtare para se të ratifikohet ajo. Ajo është projekt, nuk quhet, ama është në esencë projekt. Kjo marrëveshje me pashme për asociacionin, cilën gjykata kushtetutare e pacilësua si jo në konformitet me parimet, që ishte një vlerësim politik që jo kushtetutar, se gjykata kushtetuare nuk është ajo që duhet t'je pasofar valorizime, po duhet thot ka shkelje. E me atë projekt marrëveshje ka pas shkelje, jo dyzina, po 2 herë dyzina, unë kom pas edhe shkrime disa herë tjetër. E tash, sa e përket kësaj asociacionit, a priori, para se të ndryshojë kushtetuta, edhe atë provizionet fillestare 1.1.2 nuk do të mund të flitej fare për asociacionin. Pse? Ja pse po zëm. Shprehimisht, implicite, thuhet se Kosova është republikë unike. Se do thotë nuk është e përber. Se shtetet e përbera janë ose konfederative ose federative. Kosova është republikë parlamentare unike. Më pastaj, thuhet, ju lutem shprehimisht, se Kosova është shtet i qytetarëve, jo i shqiptarëve apo i të tjerëve apo jo. Prandaj, nuk ka kurfar bazamendit elementar themelimi i asociacionit. Është me pak i tillë që pretendohet nga lista serbe, që inspirohet edhe dirigohet nga Beogradi politik. Prandaj, kjo çështje është shumë e ndjeshme, edhe për këtë çështje nuk mjafton qeveria, si qeveri qoftë edhe po ta kishte edhe numrin maksimal të mandateve, po këtu duhet krejt subjekti, po mendoj konsorciumi subjekteve politike, ta diskutonte me seriozitetin më të madh, edhe prapadyrve, edhe të miratojë një qëndrim. U morë vesh se tash na jem ata që praktikisht e kem syt edhe faktorin ndërkombëtar që ishte një projekt, ai projekt u cilësua i papranueshëm, e me pastaj do obligime që do ta bëjmë statutin në harmoni me kushtetutën, a nëse don në harmoni me kushtetutën, s'ka statut, nuk ka asociacion, sepse jem shtet unik edhe jem shtet i qytetarëve. Megjithatë edhe në një intervistë dje, edhe kryeministri edhe një herë përsëriti se ajo do të kthehet dhe do të shkojë përsëri dhe do të jetë gjykata kushtetuese ajo që do të vendosë nëse është në rregull pra statusi i asociacionit. Tashe nuk është fare në rregull që për këtë temë apo për tema tjera që
paraprakisht kërkohet opinioni i gjykatës kushtetuare. Këtë shteg mas shumtit e ka pasur zonja Jaga, e cila për qëllime politike ditore, për temat më të thjeshta juridike, kërkon të opinion, e opinioni me pastaj jepej çfarë i përshtatej establishmentit politik, edhe me pastaj bëbej. Kjo çështje e thjeshtë, ju lutem, po gjithsesi le të kërkohet edhe nga gjykata kushtetuare, ama çështje e thjeshtë, kjo çështje që nuk don kurfar debatit apo diskursit, sepse vjen ndesh a priori me kushtetutën. Po, shiqoni. Fillimisht para se të hyj në këtë çështje në asociacion, se këtu ka shumë të flitet, pra fillimisht po theksoj që mas pari ne krejt çështjen e dialogut e kemi në kaos. Ne kem rezolutat të Qeverisë të Republikës së Kosovës të vitit 2011-2012, të cilat autorizojnë qeverinë e Republikës së Kosovës që të merret me dialog. Ndërsa tash kemi presidentin i cili i merr dizginat që thot popullin në duart e tij dhe absolutisht pa e pyet askën, shkon në Bruksel, negocion. Presidenti nuk i përgjigjet Qeverisë të Republikës së Kosovës. Gjithashtu presidenti nuk i implementon atë marrëveshje. Pra, mas pari për të përfaqësuar Republikën e Kosovës në këtë çështje kaq të ndihshme, presidenti duhet të marrë mandat prej Qeverisë të Republikës së Kosovës. Ndërsa nga frika dhe jo kompetenca e kësaj qeveria është e gatshme që t'ja lë në dorë presidentit. Ju keni dëgjuar kryeministin Haradinaj, i cili thotë unë kam punë tjera në Kosovë, s'kam kohë të merrem me dialog. Këto janë çështjet madhore të Republikës së Kosovës. Edhe si kryeministër ti duhet të merresh mas pari me çështjet kryesore. Ndërsa kur vjen puna të asociacioni, ato që ka thënë profesori, po e them që gjykata kushtetuese, pra është organi më i lartë i cili bën interpretimin e kushtetutës, edhe pa marrë parasysh a pajtohemi, as pajtohemi ne me atë mendim, duhet ta respektojmë. Pra nuk ka mundësi ankimimi, edhe profesori këto e din si profesori i juridik që është. Tash, gjykata ka në vendimin e saj, ata nuk kanë thënë u bë shkelje për një arsye, sepse marrëveshja e vitit 2015 nuk është dokument formal. Unë e kam thonë disa herë në disa intervista që i kam pas në lidhje me këtë çështje, disa debate, që ajo ka qenë një, në anglisht e thonë guideline, udhërrefys, se si duhet të përpilohet statuti. Pra është një dokument i cili atë moment që të përpilohet statuti nuk ka kurfar vlere juridike, hiç, absolutisht. Vlerë ka marrëveshja e vitit 2013, sepse është ratifikuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës me 84 vota, dhe si tillë bëhet e obligueshme për të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës. Edhe këtë e ka thënë edhe gjykata kushtetuese në vendimin e saj. Pra, ata kanë thënë që ajo marrëveshje duhet të implementohet. Pra, edhe për shkak të kësaj ne jemi marrë me atë çështje, se jo pse kem pas qef, qeveria e Mustafa vërtet ka pas kënaqësi në ecjen përpara të çështjes së asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ndërsa gjykata kushtetuese ka thënë se në disa pika duhet të jeni të kujdesshëm, sepse nuk janë plotësisht në frymë me 23 pika. Po, nuk janë 23, po, nuk janë në frymë me kushtetutën. Pra, ata na kanë jep një udhërrefys se si duhet të përpilohet statuti. Gjithashtu, në marrëveshjen e vitit 2015 është parapa që në 3 stade shkohet gjykatë kushtetuese. Pra, ne e kemi futur në marrëveshje këta qëllimisht. Edhe unë ju them që për këtë është luftu në Bruksel, që kjo të futet në marrëveshje. Stadi i parë është marrëveshja 2015 është dashur, po mos të çonte presidentja, do ta çonim ne si qeveri, sepse kemi pas obligim bazë marrëveshjes. Pastaj kur të përpilohet statuti, edhe statuti shkon në gjykatë kushtetuese. E kur shkon statuti, atë profesori din, kem dokument formal. E atë gjykata kushtetuese mund të thonë këtu e keni shkel kushtetutën. Në një dokument që s'është dokument formal, siç është marrëveshja, ata s'kan mujtë me thonë që e ke shkel kushtetutën. Edhe tash, jo vetë atë, po edhe çdo amandamentim në të ardhmen do të shkon në gjykatë kushtetuese. Pse? Sepse ju mundej me themelu statutin, me përpilu statutin, edhe atëherë kuvendi i atij asociacioni ka drejt me ndryshuar statut. Edhe ata ndryshojnë edhe ja ndryshojnë karakterin asaj asociacioni. Nuk mund ta bëjnë atë, po a dërguar në gjykatë kushtetuese. Po, onorë. Asociacioni është dimër i madh për çdo kryeministër, është gogol për çdo qeveri, dhe mendoj se asociacioni është rreziku më i madh që paraqitet shtetit Kosovës. Pse? Kur them këtë, kam parasysh faktin se në përballjen me këtë krizë që do të na vjen,
nuk do të kemi më relaciona aq shumë konfliktuoze me Beogradin, sa do të kemi me vetë serbët lokal. Për shkak se asociacioni krijohet për serbët lokal, për partitë politike që mëtojnë ta krijojnë një institucion në kuadër të sistemit juridik të Republikës Kosovës, por që e para kërkesat e listës sërbske janë diametralisht kundërta, sepse ata nuk do të respektojnë eventualisht një asociacion të themeluar ose me status që do ta jepte dritën e gjelbër për gjykata kushtetuese, në ndërkohë që deputetët shqiptarë sigurisht që nuk do ta votojnë atë status eventual të propozuar si kompromis nga Brukseli, që nuk do të respektonte gjykatën kushtetuese. Pra, rreziku më i madh, jo, do të jetë rrezik i madh sepse nëse për gjykatën speciale është bërë një presion se duhet ta votojmë sepse po na shkon lënda në OKB, më mirë me Evropian se me OKB, dhe nëse për demarkacion është bërë presion se duhet se po na japin vizat e tash po del që s'po na japin ose nuk dihet kur na japin, te asociacioni nuk ka kryeministër që do të mund ta bind madje as partinë e vet dhe as deputetët shqiptar që ta votojnë asociacionin, i cili do të vijë si derivat i një bisedimeve në Bruksel, siç po i udhëheq presidenti thashë me presidentin Tadić. Dhe gjatë dje kemi dëgjuar një deklaratë edhe nga Bashkimi Evropian, që ka thënë që asociacioni do të bëhet sipas kushtetutës së Republikës së Kosovës. Por kemi edhe një qëndrim tjetër zyrtar, madje shumë edhe të Beogradit, po edhe të listës sërbska, se ata thonë nuk do të respektojmë asnjë asociacion të krijuar në bazë të guideline që po i quhen Bajrami. Po, sot kemi përsëri prapë edhe një deklaratë të kryeministrit, i cili thotë se nuk do të ketë efekt juridik. Edhe mbrom kemi pa një deklaratë kryeministrit që ka thonë janë 4 serbë të cilët po merren me hartimin, të gjithë janë anëtarë të listës sërbska dhe ne e dimë qëndrimin e listës sërbske. Prandaj po them, për mendimin tim, asociacioni do të jetë kriza më e madhe institucionale e çdo kryeministri, çdo qeverie dhe rreziku më i madh për vendin është pikërisht asociacioni, sepse edhe po të hartohet në bazë të udhërefimit ose miratimit të gjykatës kushtetuese, në esencë krijimi i komunave serbe e ndan etnikisht Kosovën, sepse ky asociacion do të jetë ekskluzivisht për serbët. Nuk është as për komunat turke, nuk është as për komunat tjera që nuk dhe nuk është as për komunat shqiptare. Pra, pavarësisht kompetencave që mund të jenë relative, se nuk do të, po ai asociacion do të ketë një kuvend, ai asociacion do të ketë një kryetar, ai asociacion do të bëjë vetëm komunat serbe dhe rreziku më i madh është se jo vetëm komunat veriore, po asociacioni do të ketë shtirje edhe në Garçanic. Pra do të fuqizohet politikisht dhe për mendimin tim asociacioni, çfarë do të qoftë ai? Edhe me kushtetutën e Kosovës, nëse miratohet, nëse votohet, e që nuk do të votohet nga serbët ose nga deputetë shqiptar, do të jenë Serbia të vogla që kur nuk do ta lënë rahat shtetin e Kosovës. Bujar? Po faktikisht fillet e kësaj ideje kanë ardhur pas lirimit të Kosovës. Serbia kur e pa që Bashkia Ndërkombëtare u fut në Kosovë, tani filloi Akademia Shkenca e Arteve të Serbisë në 2001, në 2002 një hartoi diku 12 pika, ndër ato pika ishte edhe një që duhet të ketë një lidhshmëri të bashkësisë etnike serbëve dhe të krijohet një ide e tillë i bashkimit komunave serbe që të kenë një entitet të ri ato brenda Kosovës. Dhe ata diku në 2003 patën vendosë, mbajtën një kuvend në pjesën veriore dhe shpallën asociacionin e komunave, apo bashkësinë e komunave serbe. Ne atëherë në legislaturën e parë kemi pas miratu një vendim, kuvend, një rezolutë, ku e kemi shfuqizu që të palegjshme dhe anti kornizës kushtetuese që ishte atëherë, dhe e kemi shfuqizu një veprim tillë paralel që tentoi të bëhet në legislaturën e parë të Parlamentit të Kosovës. Kuptohet asun miku si misioni i Kombëve të Bashkuar nuk e ka aprovu një ide të tillë. Pa dyshim që Serbë kanë vazhdu me mbrojt këtë ide, sepse është kornizu nga Akademia Shkencave dhe Arteve të Serbisë, si pararoje projekte çdo herë antishqiptare, dhe kanë vazhdu edhe gjatë bisedimeve në Vjenë që ta fusin disi, ta kontrabandojnë disi të pakoja atisarit një ide të krijimit një bashkësie të komunave serbe, por pa e ditë se çfarë si do të jetë ajo kompetencë. Pa dyshim që bisedimet që janë iniciuar pas shpalljes së pavarësisë dhe pas asaj që është atisari,
unë personalisht i konsideroj që atisari plus, dhe më thonë, shqiptarët e kanë hapë një mundësi që tash negociojnë për ato çështje që një farë mënyre Bashkia Ndërkombëtare është pajtu ta lejoj themelimin e shtetit Kosovës mbi ato parime dhe unë mendoj që është bën një gabim pse është leju një gjë e tillë, sepse tash mbi atë bazë sërbët pretendojnë ta instalojnë një të them kështu autonomie brenda shtetit Kosovës, e cila autonomi do t'jetë çdo herë lidhet me Beogradin, do t'i krijojë probleme funksionimit të shtetit Kosovës. Dhe në këtë çështje padyshim që deri më tash nuk është arrit që më përfundu kjo. Edhe unë personalisht mendoj që duhet të parandalohet dëmtimi i më të tjeshëm i funksionimit të shtetit Kosovës. Me gjatë Asociacioni Komunave të Kosovës ekziston. Mund të ketë asociacione me ndonjë aspekt të funksionimit. Asë pakoja, çfarë parashe pakoja e Atisarit, sigurisht që Po ndas se pakoja e Atisarit e ka parapat që t'jetë një shtet, t'jetë një pavarësi e Kosovës, t'jetë një shtet unik, t'i ketë institucionet qendrore dhe lokale. Atëherë të ketë edhe sisteme tjera, brenda këtij sistemi të shtetit, unë mendoj që ajo është e thënë atë parim. Edhe tjetra është, Beogradi asnjëherë nuk është deklaruar që mbështet zgjidhjen e çështjes Kosovës sipas pakos Atisarit. Domethënë ata po kërkojnë diçka më shumë se sa ajo që është vendosur ndërkombëtarisht. Dhe unë mendoj që tash institucionet e Kosovës, pavarësisht partive politike, askush nuk do të pranojë diçka më shumë. Çështjen e sistemimit serbë dhe çka ata po dëshirojnë brenda, domethënë duhet zgjidhet brenda Kosovës. Domethënë qeveria e Kosovës me serbët e Kosovës, se si ata e ndijnë veten pjesë të shtetit Kosovës, ama mirë të izoluar, të ndama të integruar. Unë mendoj, edhe për Smoka e tha që çështja e shtetit Kosovës, i qytetarëve të Kosovës, ku të gjithë do të jenë barabartë, ky është parim i shtetit Kosovës. Ne e kuptojmë që serbët janë, domethënë që nga kohrat e hershme kanë jetuar si qytetarë të privilegjuar dhe të tjerët janë konsideruar sidomos shqiptarë si kategori e randit dytë apo tretë dhe e kanë vështirë ta kuptojnë, por çështja e ndërtimit të shtetit Kosovës ku është i barabartë për çdo qytetar, mendoj është zgjidhja për ta. Ndërsa nga aspektet e bashkëpunimit kulturor, bashkëpunimit arsimor, çështjet që lidhen domethënë ndoshta me funksionimin e komunave që dojnë të kenë miqësi mes veti brenda Kosovës, ato çështje rregullohen. Po kjo është një opcion cilin po e jep tash, mirë, po pakoja e Atisarit e parashën ndryshe dhe këto që po i thua tash është dashur ndoshta më herët debatohen. Nëse kushtetuta çështjen e stacionit e kanë bërë si çështje që duhet kryhet. Po nëse kushtetuta e Kosovës ka dalë si rezultati pakos edhe si rezultati asoj zgjidhje çështjes Kosovës dhe gjykata kushtetuese ka konstatuar që aty nuk është diçka në rregull, atëherë nuk do koment. Nëse duhet mu bë diçka, atëherë duhet mu bë, po nuk guxon mu prek interesi i shtetit dhe funksionimi i shtetit dhe asgjë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Po, urdhërosh. Do të kem parasysh që asociacioni është derivat i bisedimeve, madje është derivat i delegacionit i papërgatitjes totale të delegacionit të Kosovës përballë Serbisë dhe përballë Brukselit. Dhe dyta, serbët janë kategori kushtetuese, pra janë jashtëzakonisht avancuar dhe asnjë qeveri, asnjë institucion në të gjitha nivelet ku ka serb nuk mund të ndërtohet pa krijimin e tyre. Pra gjithë as FSK mund të kemi pa serbët, as qeverisë mund të kemi pa serbët, as kuvend nuk mund të kemi pa, as gjykat. Pra janë kategori kushtetuese, janë të avancuar jashtëzakonisht shumë. Pra ata kanë pushtet jo vetëm në nivelin lokal, si që duan tash të kenë me asociacionin, po ata kanë pushtet qendror, ata janë të plot fuqishëm, ata krijojnë kriza, kjo krizë vjen për shkak të listës sërbska. Prandaj po them, nuk shoh deputet të asnjë partie politike, deputet kuvendit shqiptar, deputet shqiptar të Kuvendit të Republikës së Kosovës, që do ta çojë gishtin dhe do ta votojë asociacionin, qoftë edhe me urdhërimin apo me statusin që do të dalë nga gjykata kushtetuese, sepse në parim asociacioni është bashkim i komunave serbe dhe krijim i identitetit serb dhe ndarje etnike e pushtetit lokal në Kosovë. Shiqoni, mas pari,
Po e them që qeveria e Republikës Kosovës, qeveria Mustafa, s'u flasim për qeverinë Mustafa, ka marrë obligim ligjor dhe këto ka vërtetuar edhe gjykata kushtetuese, sepse kanë votu 84 deputet me 2/3. Edhe kur votojnë 84 deputet e obligon qeverinë që të vazhdojë atë proces. Pra, në këtë proces qeveria Mustafa nuk ka hyrë pse ka dashur. Ndërsa po flitet që nuk do ta votojnë deputetët asociacioni, nuk ka me dalë kur asociacioni në votat të kuvendit, sepse nuk parashihet. Ajo ka dalë, është aprovu marrëveshja dhe nëse duhet mos të ketë asociacion, atëherë duhet parlamentit më lidhet prapë dhe me 80 vota të anuloj vendimin me cilën e ka aprovu marrëveshjen e 2013. Nëse ajo marrëveshje nuk anulohet, ne duhet të ecim, kemi obligim ligjor si brendshëm, po ashtu edhe ndërkombëtar të ecim prapë. Megjithatë, problemi këtu që ndërron që ne e pam në media që thuhet që Avnia Arifi thot i kem urdhëruar 4 përfaqësuesit të grupit menaxhues që të përpilojnë statutin. Kjo nuk ka qenë parapame marrëveshje ashtu. Marrëveshja ka qenë që janë 4 serb, të cilët janë grupin menaxhues apo ekipin menaxhues, të cilët duhet të punojnë me institucionet e Republikës Kosovës, pra me Ministrinë Administrimit të Pushtetit Lokal, me OSB-n dhe me BE-n në Kosovë, në përpilimin e draftit të parë të statutit. Nuk duhet që ata të votojnë në Bruksel. Sepse nëse votojnë në Bruksel, këtë ka lyp vazhdimisht Serbia, edhe këtë në vazhdimsi e ka refuzuar kryeministri Mustafa. Sepse marrëveshja ka qenë që statuti duhet të përpilohet në Kosovë. Nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, kryeministri Mustafa ka thirrë ministrin Marić atëherë, edhe ja ka bërë të qartë. Përfaqësues i ministrisë së administrimit të Pushtetit Lokal do të jetë Bajram Gecaj, sepse nuk do të ketë bisedime Marić Gjurić, po do të ketë bisedime mes Beogradit dhe Prishtinës. Ndërsa sot ne dëgjojmë qeverinë, ne mbrëmë dëgjova kryeministrin Haradinaj, i cili thotë që grupi menaxhues do të punojë në statut dhe çdo muaj do të votojnë në Bruksel. Jo, grupi menaxhues duhet me punu me institucionet e Republikës Kosovës. Dhe ose BE-n e BE-n. Pra në bashkëpunim ne e kemi thirrë atë grup menaxhues. Po dhe pas përfundimit të draftit të parë, kur përfundon drafti i parë, atëherë shkohet Bruksel edhe harmonizohen qëndrimet. Megjithatë, Dhe sipas juve sa merr kohë kjo, sa kishit paraparë ju atëherë? Sa merr kohë është, problemi është këtu. Unë kam thënë në vazhdimsi që në mes të asociacionit të tanishëm të komunave të Republikës Kosovës dhe asaj që është paraparë në marrëveshje, ekziston një hapësirë manovrimi, por nëse të dy anët shiqojnë atë hapësirë. Fatkeqësisht, Serbia sheh përtej asaj hapësire. Dhe kjo duhet të parandalohet. Ne jemi siguru, edhe nga komuniteti ndërkombëtar, sa kam qenë në qeverinë Mustafa, që ky asociacion nuk do të ketë fuqi ekzekutive, nuk do të jetë niveli 3. Dhe po ju them që nëse e mbajmë në ato korniza, cilat e kemi mbajtur ne në atë kohë, cilat nuk e shoh që do ta mbajnë këtë qeveri, nëse mbajmë ato korniza nuk ka kur rreziku, sepse Karta Evropiane e Veçevisë Lokale parasheh që në shtetet mund të ketë disa asociacione. Pra ka shumë shtete që kanë numër të madh. Për shembull, në bazë të kartës evropiane për veçevisë lokale, komunat e Dugaxhinit nesër mundën me bërë një asociacion të komunave të Dugaxhinit. Edhe na s'më i nalim. Absolutisht qeveria e Republikës Kosovës nuk më i nal, as ligji s'më i nal. Mirë, po kompetencat që kompetencat na jemi siguru që ky asociacion nuk do të ketë fuqi ekzekutive edhe nuk do të jetë niveli 3. Unë frigohem Problemi është ta pranon Marić, sepse ai asociacion përkrijohet për Marićin edhe për Serbinë, Bajram. Unë e di që gatishmëria edhe jotja, edhe jo vetëm qeverisë Mustafa, po unë nuk dyshoj edhe të qeveria Haradinaj, nuk janë edhe shumë pavarësisht deklarimeve, nuk duhet mi dhënë pushtet ekzekutiv asociacionit. Por problemi është se asociacioni bëhet për serbet dhe nëse ata nuk e pranojnë, çka ndodh pastaj? Pra, nëse ata nuk e pranojnë asociacionin të krijuar në bazë të udhërefimit të gjykatës kushtetuese ose në bazë statusit që do të kalojnë gjykatën kushtetuese, gjithçka bie poshtë. Dhe dyta, është e gatshme çdo lloj qeverie që të pranoj kushtet e listës serbska, sepse edhe me asociacionin që ju thoni se nuk ka kompetenca, parashihet buxheti, 30% e hyrave në kufi, kuvendi, kryetar, pra është një lloj pushteti. Ne mund ta mohojmë, t'ia marrojmë vetit shefin, por fakti se në këtë asociacion do të përbëhen vetëm komunat serbe, kaq mjafton që të kemi një pushtet
ta quajmë 5, jo 3. Po edhe po shteti 5 nësë është, përbëhet vetëm prej serbëve. Pra është etnitet dhe është pushtet etnikisht i pastër dhe paraqet rrezik për ndarje etnike të Kosovës. Shqo, tash ti po flet në Po, hipotetikë. vetëm ta përfundojmë këtë, pastaj të japim. Në hipotetikë. Po flas çka ka marrëveshje. Jo, hipotetikë. Marrëveshje është kryetari i kuvendit. Po veç pak. Jo, Po, ti po mund të ndodh, mund të krijohet pushtet. Unë po them çka ekziston në marrëveshje. Në marrëveshje, pika parë, thotë që do të bëhet në bazë të ligjeve të Republikës Kosovës. Edhe ajo është disa marrëveshje. Tash po mund të ndodh. Ligji për qeverisjen lokale nuk parashek krimin e asociacionit unë veç po flas çka kemi nënshkruar. Na e kemi nënshkruar një asociacion që është totalisht i parrezikshëm për institucionet e Republikës Kosovës. E tash unë kam frikë që kjo qeveri nuk do të jetë në gjendje të përmbajë ato. Është problemi i qeverisë. Sepse këta vetë kanë punë aty unë kam pa statutin që e kanë përpilu fillimisht serbët e Kosovës. Ajo ka qenë një autonomi për asociacion. Unë e kam atë statut. Atë statut ka refuzu Brukseli, madje t'ja u pranoj. Hiq se ka pranu zyrtarisht, me ja qitë vullën që ka pranu një dokument. Se ka pranu hiq, sepse ka qenë një autonomi e plot. Edhe tash kjo qeveri i thot aty në 4 serbëve, të cilët dirigjohen nga Beogradi, urdhnoni ju përpiloni dhe shkoni në Bruksel e merr në vesh. Jo, më ato duhet me institucionet e Republikës Kosovës. Nuk përpilohet ashtu statuti. Mirë, është në këto biseda që të përfill një rend, apo jo? Po sigurisht, po mund të replikosh ishte... Se mund për replik 24 orë mund dhe me folë. Jo, veç unë, po se cili për njëve. Shë në parim, po vlasë. Ju lutem, do të bëj një asociacion të shkurt në përkitazi me statutin. Kosova nga vitin 1945-6 dhe në vitin 1968 kishte statut. Edhe ishte krahin. Në Serbisht quaj oblast, po në e kemë pas përkthye krahin. Krahin autonome Kosovë me të hisë. Prej vitit 1968 dhe në vitin 1974 ka pas ligj kushtetutar. Me pastaj kushtetut. Dua të them këtë, se statut, jo status, statuti është akt juridik, bile në përëndim shumë kush e qunë sot kushtetutën statut. Praktikisht, statuti është akt juridik i përgjithshëm, krye akt juridik i përgjithshëm, që rregullon statusin politik të një entitetit. Nuk do t'ishte fare problematike themelimi i një asociacionit ndërmjet komunave, po mos t'ishte bazamentin etnik. Në bazamentin etnik, a priori e determinon një status special, të veçan, të favorshëm për një entitet, në këtë rast për atë serb, që është, si që tha zotri Morina, elaboroj kështu mirë, më thonë që edhe ashtu është ekstra i privilegjuar, pa drejtësisht apo jo, në kundërshtim me konventin korniz të Unionit Evropian për minoritetet. Këta po zonë, neve, ditë e natë në mbajnë ligjerata e natë e ditë për demokracinë. Dërsa, nëse krahasojmë konventin e Unionit Kornis, ashtu quhet, konventa Kornis e Unionit Evropian për minoritetet, shumë privilegja para tagra autorizime ka minoriteti serb, ma te përse sa që cili do minoritet në Unionin Evropian. E ta ju lutem, çështja që këtu është fjala, akcenti, apostrofimi, që të themelohet një asociacion në baza etnike, a priori është në kundërshtim me kushtetutën. Do më thënë, nuk ka këtu nevoj që të merret statuti, të vlerësohet nga gjykata kushtetutare, e tjera, që aty ekziston edhe droja e penetrimeve të influencave politike. Po nëse është në kundërshtim me kushtetutën, profesor, atëre si do të bëhet atëre? Sigurisht që të ankuar. Unë po flas si konstitucionalist. Në Kosova është shtet, ju lutem, i qytetarëve. Prandaj, ajo dispozit do duhet ndryshohej, s'po thëmë që duhet të ndryshohet, po do duhet të ndryshohej si parakusht për të bërë, po zëmë, qoftë marrëveshja që atëre është bërë
kështu pa kujdese, pa përgatiture, me duar në gjepa kanë shkue, kanë ardhe, kanë parafue, mandej kanë dalë duqat se 20 sa shkelje kushtetutare, me fjalët e tjera shkelje apo e flagrante e tjera. Konkretisht ju lutem kësisojt, çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe është çështje problematike, tepër serioze, edhe shumë indikative për probleme të rënda që mund të shkaktohen në vendin tonë. Pasojë e qeverisjeve të dobta, të papërgjegjshme, neglizhente, papërgjegjshme, edhe jo profesionale. Defekti më i madh ndoshta është edhe ky, ju lutem, nga të gjitha qeveritë. Ose nuk i kanë pas këshilltarët meritor, ose i kanë pas e nuk i kanë përfill. Kjo është kjo. Shiqo, ju jeni profesor shkencave juridike, prandaj nuk do duhet flisni në këtë mënyrë, sepse gjykata kushtetuese. Ju lutem, po flas 100% juridikisht, 100% juridikisht. Shëndërhyvat, lutem. Po, amat, gjykata kushtetuese në vendimin e saj thot që Kosova duhet ta themelojë asociacionin. Pra, ata kanë konstatuar që është në kuadër të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Sepse ata thonë, lexojnë vendimin, thot nuk është në frym të kushtetutës kjo. Ju lutem, nuk është vendimi i parë që është në kundërshtim me kushtetutën. Gjykata kushtetutare disa herë ka gjykuar në kundërshtim direkt me kushtetutën. Ju e dini si jurist që vendimet të pyesim një bujk, një blektor, një tregtar, një zejtar. A mund të jetë ky vendim që po citoni ju në harmoni me kushtetutën, kur thot kushtetuta shprehimisht se Kosova është shtet i qytetarëve. Nuk është shtet i etniciteteve. Në një debat kushtetues. Mos e bëni atë si pas ka thënë gjykata kushtetuesare edhe kësaj. Po jo janë vendimet definitive, ato s'ka ankim, ju e dini atë. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë pa diskutuar. Te na, se nuk jem antar të Unionit Evropian. Gjykata Supreme të Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk ka të drejtë në ankimin në atë instancë. Pra, vendimet e saj janë të obligueshme për gjithë njerëzit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë gjykatë kushtetuese. Ata Supreme kanë. Gjykata Supreme, e cila lun rolin e gjykatës kushtetuese. Dhe gjithashtu, unë e thash edhe një herë dhe po e ri përsëris, qeveria Mustafa nuk ka hyrë në këtë proces pse ka dashur. Kem një vendim të Parlamentit të Republikës së Kosovës për themelimin e asociacionit. Dhe ato për me tërhekat vendim duhet të votohet. Pra duhet të votohet. Problemi nuk është a themelohet as themelohet, se ne kemi themelu asociacionin. Problemi është si themelohet. Edhe unë e shoh rrezikun sepse me faktin që kjo qeveri thot me grupi menaxhues do të shkojnë në Bruksel, ata do të hapin kutinë e Pandorës, sepse ne e kemi pas mbyll. Ne e kemi pas mbyll mundësinë që këtu të ketë fuqi ekzekutive dhe nivel 3. Ndërsa nëse ata shkojnë prap e diskutojnë, kryeministri Mustafa ka pas një presion të tillë gjithashtu. Nuk ka pranuar asnjëherë. Ka thonë për statutin bisedohet Prishtinë, në mënyrën se si jemi marrë vesh në Bruksel. Ndërsa tash po flitet që do të udhtojnë në Bruksel për këtë çështje. Unë mendoj që në moment që gjykata pavarësisht si e ka thënë, nuk është në frymën atë çka, nëse ka thënë gjykata duhet formohet, nuk nënkupton që duhet formohet ashtu siç është nisë me atë marrëveshje. Prandaj, në moment që gjykata kushtetuese ka konstatuar që diçka nuk është në rregull, unë konsideroj që ajo marrëveshje që është votuar me 81 vota, çapo thonë, ajo ka përfunduar. Prandaj, nëse Kosova dëshiron të formojë diçka, atëherë duhet të fillojë nga e para dhe të shiqoj çka të mos përsërit nga ajo që është konstatuar. Edhe këtu kikave, se çka ka thonë, gjykata kushtetuese ka thonë kështu. Janë dy marrëveshje. Që aty s'përkupton që janë dy marrëveshje. Është marrëveshja 2013-s, se gjykata ka thonë që është në rregull, është aprovuar në mënyrë siç duhet, me 84 vota dhe është obligim i Republikës së Kosovës, sepse 84 vota. Ndërsa marrëveshja e 2015-s ka thonë aty keni kujdes sepse nuk është plotësisht në përputhje me frymën e kushtetutës. Pra, e ajo marrëveshje që thash, nuk është dokument formal. Ka qenë vetëm një udhërrefyz se si duhet të përpilohet statuti. Në atë udhërrefyz me qëllim na e kemi futur gjykatën kushtetuese që të na ndihmojnë ato udhërrefyz. Edhe tash i kemi ato vijat të cilat ne ka caktuar gjykata kushtetuese për përpilimin e këtij statuti. Po problemi është që tash ai statut nuk do të përpilohet këtu, po kjo qeveri do ta përpilojë në Bruksel. Edhe do të hap prapë kutinë e Pandorës. Padyshim, domethënë këtë gjendje kjo qeveri unë konsideroj që nuk as që duhet më marrë me këtë çështje,
në rast se ka pas një bazë më të gjerë, një vendim për 80 e sa votash, atëherë unë mendoj që çështja duhet diskutohet me një frymë bashkëpunimit, subjekteve kryesore, parlamentare në Kosovë, edhe të mos e merr me nguti, sepse unë konsideroj se çfarë do veprimi që bjen ndesh me ato është ndan të Kosovës. Ju po thoni që nuk do të lejohet përgjegjësia ekzekutive, do të lejohet pushteti i tretë. Ne s'do ta lejojmë, për qeverisë e di. Po, tash Serbia i kërkon gjitha këto. Serbia i kërkon një autonomi brenda shtetit Kosovës, edhe fillon me disa më të lehta dhe përfundon duke i tërhiq gjithë ndoshta serbët nga institucionet dhe duke i koncentru brenda një autonomie të cilën ata pretendojnë ta ndërtojnë përmes kësaj forme. Prandaj unë mendoj që institucionet e Kosovës mas pari këtë çështje duhet ta ndërprejnë këtë formë të dialogimit apo të përpilimit statutit. Nuk mundet një qeveri për 50 e sa votash që ka tash të merret me një çështje kaq madhore, edhe kryeministri Haradinaj vetë do të tërhiqet nga kjo çështje, sepse nuk mundet, nuk ka kapacitet qeveria ekzistuese me zgjedh këtë problem. Domethënë kjo çështje duhet i kaloj kuvendit, përmirësohen gjitha ato gabime që i ka konstatuar kushtetuesja, dhe në rast se mos SRP kanë veten me ndonjë organizim tjetër, ai organizim mund të, nëse lejo kuvendi i Kosovës, mund të ndodhë mbi bazën e ligjeve të Kosovës dhe kushtetutës Kosovës, po pa i dhënë të drejta të pushtetit tretë, pa i dhënë të drejta legjislative dhe ekzekutive, por nivel të organizimit komunal. Dhe këto çështje duhet i merr seriozisht pala shqiptare dhe diskutimet për sistemimin e serbëve ose bashkëpunimin e tyre duhet ta vazhdoj brenda institucioneve pa pas nevojë Bruksel ose me palën serbe. Nuk ka, me palën serbe duhet diskutohet, unë konsideroj që çështjet e raportet ndërshtetërore dhe hjekja e pengesave të Serbisë që është duke ja bërë shtetit Kosovës në çdo sferë. Dhe kur cenohet me i tërë shteti, atëherë si ata po pranojnë diçka. Ata po pranojnë ta marrin hise edhe në këtë shtet edhe ta pasivizojnë apo ta parcializojnë dhe ta paaftësojnë funksionimin e shtetit. Unë e shoh kështu përpjekjet e tyre përmes këtij asociacioni e shoh përpjekje për me paralizu funksionimin e shtetit dhe jo që ata po interesohen për sistemimin e serbëve të Kosovës ose qetësimin e tyre, sepse ajo çka ju është ofruar serbëve të Kosovës është më e madhja që ju është ofruar ndonjë pakice në Evropë, ndoshta edhe më gjerë. Dhe kjo të mos shfrytëzohet, unë mendoj që është vetëm një qasje destruktive e Serbisë që me dëmos nuk don ta lejoj zhvillimin e këtij shteti, i cili ka ardhur si rezultat i punës, i luftrave shekullore, po edhe i mbështetjes faktorit ndërkombëtar për të gjetur një zgjidhje për paqe dhe stabilitet në Ballkan. Vetëm një shërim ndërhyrje, asociacioni si formë e tillë e organizimit pushtetit lokal njetnik nuk është para po as në pakon atisarit as kushtetutën tonë. Në fakt kushtetutë është punësia e organizimit të asociacioneve, po jo njetnike siç metohet ose siç tentohet të bëhet tillë dhe jo me kompetencat të tilla, me formën e tillë të organizimit, pra që komunat të kenë delegatët e tyre në kuvend dhe që kuvendi të zgjedh kryetarin dhe në farë mënyre të ketë një lloj pushteti ekzekutiv. Ne mund ta zvoglojmë fuqinë ekzekutive, por nuk mund ta mohojmë faktin se asociacioni do të jetë një lloj pushtetit lokal një etnik, ajo që edhe profesori po të mencionoi, pra do të jetë sa do i vogël do të jetë pushteti i tyre. Ai do të jetë një strukturë organizative në kuadër të shtetit të Kosovës, por një etnik. Pra vetëm serbët do të qeverisin me asociacionin, vetëm për serbët do të jetë asociacioni, vetëm i serbëve do të jetë asociacioni. Dhe kjo përbën që në themel shkeljet kushtetutës, sepse kushtetuta jonë nuk parashen ndarjet pushteteve në nivelin, domethënë në formën etnike. Kushtetuta parashe është kushtetutë e qytetarëve të Republikës së Kosovës të barabartë. Tashi privilegjet me kushtetutë i kanë serbët, sepse po e përsëris edhe një herë, janë pjesë e qeverisë, janë kategori kushtetuese, kanë pushtet në gjitha format. Kjo formë e organizimit të pushtetit etnik serb, nivelin lokal, përbën rrezik të madh të sovranitetit dhe të pavarësisë së Republikës së Kosovës. Po, jemi ka fundi, profesor, si e shihni zgjidhjen e kësaj çështje? Si e shihni përfundimin e kësaj dhe
kur mendoni se do të përfundoj dhe do të mbyllet dhe si do të mbyllet kjo çështja e asociacionit? Po tani na folim se si ishte dash duaj, po praktikisht na ndodhemi në pozicion që duhet të elaborojmë me mundësitë që do të përcaktohen, dashtem s'dashtem, apo jo. Unë konsideroj që qeveria do duaj të kushton të kujdes të veçantë, special, kësaj çështjeje, edhe gjithsesi, për fat ka ekspert në Kosovë, ka ekspert, edhe ka ekspert serios, që këtë çështje ta merrnin duar vetat, ta përgatitin. Kjo nuk ka punë e vështirë juridikisht, nuk ka punë e vështirë, apo jo. Ama gjithsesi, do thonë në harmoni me kushtu, fundi na e kem modelin, e kem asociacionin e komunave, edhe komunat kanë pushtet, shumë kanë pushtet, komunat, gjitha komunat. Prandaj, kurën çështja e bashkëpunimeve, bashkërenditjeve e tjera, në atë aspekt të statuti i këtyre komunave të përgatitej që nuk do të cenon të dukshim, se e cenon a priori përderisa në baza etnike. Mirë, por pe marrim atë po zam që po e neglizhojmë nëse mund të themi asisojt, po kurse si asnjë ingerencë, jurisdikcion, autorizim tej atyre që i kanë komunat. Komunat, autorizimet e veta që në kuadrin e tyre bashkërenditja e caktuar edhe në konformitet me asociacionin që e kem, që edhe funksionon. Relativisht mirë funksionon asociacioni komunave nivel në Kosovës. Që nuk është në baza etnike. A besoni se do të kaloj në njërë të qetë dhe do të përfundoj mirë çështja e formimit të asociacionit? Unë do të kisha pas dëshirë se të përfundon të mirë, e qetë, mirë por duke marrë për bazë faktin që është eksistent, Beogradi politik është ai që do të bëjë çmos, që këtu të kapitalizoj ta hiperbolizoj këtë problem, ta eksploatoj në nivellet e ndryshme. Da besoni që do të shkoj kohë gjatë deri në funksionalizimin e tij duke marrë parasysh edhe çështjen e demarkacionit që mori më shumë se 3 vjet? Se këtu janë kontroversat e papajtueshme janë. Domethënë, një janë kushtetuta, interesi i shtetit, apo jo, fryma e shtetit, edhe koncepcioni i Republikës Parlamentare Unike, qytetare, në një anë, ndërsa në anën tjetër tendencat për ta formuar një entitet etnik me autorizime jo vetëm administrative, po politike, që janë dy kontradiktat pa pajtueshme. Faleminderit shumë, profesor. Merr si është një përfundimin e kësaj çështje. Po folëm shumë këtu për një botë ideale. Vërtet në një botë ideale nuk kish pas nevojë të ketë asociacion të komunave me shumicë serbe. Ne do të ish dashur të kemi shtirjen e autoritetit në gjithë Republikën e Kosovës. Nuk ish dashur të kemi as vende të rezervuar në Parlamentin e Republikës. Po nuk rëndojmë në një botë ideale. Pra rëndojmë në realitetin e sotshëm. Ai realitet është, thash edhe një herë, e kemi një marrëveshje të aprovuar. Edhe duhet ta zbatojmë, sepse është ligj. Ligjet duhet të zbatohen. Megjithatë, ne ishim siguruar që mos të ketë pushtet, ato që ka thënë Bajrushi. Ne jemi siguruar që ai asociacion mos të ketë pushtet, sepse pushteti do thotë pushtet ekzekutiv. Ata do të ishin diçka më shumë se sa asociacioni i sotshëm në koordinim të komunave. Tash frika është që kjo qeveri, për shkak që varet prej listës serbe. Ju e keni pa që ata kanë jap dorëheqje, kryeministri Haradinaj thotë, unë s'jam pranuar dorëheqjen. Pse për Allah s'jam pranuar dorëheqjen, kanë jap dorëheqje ata. Nëse japin dorëheqje disa tjerë u pranon dorëheqjen. Pra, nuk ja pranon dorëheqjen sepse varet prej votës së tyre. Tash në këtë situatë ne jemi në rrezik. Ne jemi në rrezik se për shkak të kësaj, për shkak të mbijetesës politike të qeveri, ne mund të kemi koncesione, të cilat ne nuk i kemi bërë. Ju e dini që qeverinë Mustafa është vetmja qeveri që i ka largu 3 ministra serb, është vetmja qeveri së cilës ju kanë ngrije, ju kanë shkrit disa herë, po ne kemi vazhdu, sepse nuk kemi mbarë prej votave. Është vërtet që disa çështje s'mund t'i kalojnë, për shembull ushtrinë, në bazë kushtetuese nuk mund të kalojnë pa disa çështje. Po megjithatë qeveria ka funksionuar pa votën e tyre. Ata janë ngri, ministri jam marrë që është ngri, unë e kam kry funksionin e ministrit.
Kemë vazhdu deri sa në shkrije ata. Ndërsa kjo qeveri, me ngrirjen, largimin e sërbe, kjo qeveri shkon poshtë. Për të mbajt bjetesën tyre, është rreziku që këta mund të bëjnë koncesione të cilat pastaj do të na kushtojnë me gjenerata. Unë ju falenderoj shumë që ishit sonte në debat. Kaluam një orë ku debatuam edhe për qeverisjen Haradinaj, por edhe për asociacionit. Falenderoj shumë. Shkues të nderuar, falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.